Në oborin e kryeministrisë do të ketë harlisje të mëdha, kacavjersish, pemë, barishte të veçanta dhe aromë naturale lulesh të shumë llojshme, të ngjashme me kopshtet e sheikëve dhe të bosëve të kokainës. Kushton fare pak ky projekt, jo më shumë se 3.6 milion euro. Tani më është fakt, ky projekt është i gatshëm për të financuar një vit më parë, por ama si një nikoqiri mirë bëri disa hesape. Projekti u shty në kohë, madje u tha se mund të anulloj, por koha erdhi tani më shumë se kur. Zgjedhjet lokale përfunduan me marrjen e 53 bashkive të vendit nga PS-ja dhe si shpërblim për veten. Brenda 2 javëve nga zgjedhjet Rama shtoi rrogën e tij të presidentit, ministrave dhe deputetëve. Ndërsa në fund do të ketë edhe mundësi relaksi në Edenin personal. Madje me të drejtë mund ta quaj edhe Parku Edi, jo Parku Eden. Jan 480 metra katror obor brenda kryeministrisë që do të kthehet në kopshtin e ëndrave. Kurama me ministra dhe tëftuarit e ti mund të zhvilloj evente nga më të ndryshmet me verën që derdhet lumë pranë oazit të ngushtë të Shqipërisë surreale, që kanë vizatuar në konceptin e tyre në 10 vite të superpushtetit. Fondi Shqiptari Zhvillimit në asnjë prej pikave të cilat mbështetet në projekte dhe fonde nuk përmende qëllimi për t'i dhuruar kryeministrit të relaks 3.6 milion euro. Me një fond të tillë do t'ishte ndërtuar një ujësjellës për shumë zona në vend që ende vuajnë për pikën e ujit. Si një krye eksperimentues prej 10 vitesh, kryeministri është njohur si miri i mentalitetit, sidomos në momentin kur qytetarët hedhin votën. Pasi janë larguar nga keqeverisja mbi 800.000 qytetarë, pjesa më e madhe të rinj, me të mbeturit kryesisht pensionistë dhe nënpunës të administratës publike. E ka mjaftë lehtë të qeverisë qetë për të shfrenuar edhe fantazinë në krijimin e oazeve relaksuese. Kopshti i Edit le të shkojë përpara.